Jemi në datë 28 mars 2024. Dua një konfirmim nga regjia që jam duke u dëgjuar tek shikuesin. Jemi në datë 28 mars 2024, miq. Dhe po ju drejtohemi sonte në një gallat krejt ndryshe, nga një vend shumë specifik, nga një hapësirë që në fakt e ridimensionon 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s, pastaj për vjetorve të shumë të masakrave të një pasnjëshme, deri në qershorin kur ne e përjetuam lirinë. Në fakt, nëse ka diçka që duhet t'i jap kuptim dy dekadshit e më shumë liri, është edhe ky ambienti që po e shihni tash në dalje. Është një prej vendeve më simbolike të pas luftës në Kosovë dhe gjithë kapacitetit tonë si shoqëri e vend për ta ndërtuar Republikën ditë për ditë, nga dalë, në çdo rrethon, në çdo drejtim dhe në çdo fush. Jemi drejt për drejt nga shtëpia e të moshuarve në Gjinos të Suarekës, vepër e shoqatës jetimat e Ballkanit dhe humanistit Halil Kastrati. Unë kam nderin e jashtëzakonshëm që t'ju drejtohem sonte nga ky ambient. Në marsin e shumë përvjetorve, në marsin e shumë humbjeve, por në marsin që gjysëm qerek shekulli pas, në fakt të regon se sa shumë është rikë ngritur, rindërtuar dhe ri bërë kjo shëshi. Dhe kjo shtëpia që po eshini në dalje, është simbolika më e mirë, është dëshmia më e mirë që ky popull në fakt u bë, rilindi dhe u rindërtua. Unë jam Arben Ahmeti dhe është knaqësi e jashtëzakonshme që sonte t'ju drejtohem nga shtëpia e të moshuarve në Gjinos të Suarekës. Do t'jetë një super gallat, miq, e nisa pak më jo zakonshëm, me më shumë emocione se sa që duhet, por do t'jemi drejt për drejt në televizionin 10, në numrin 10, në gjitha platformat kablore, do t'jemi drejt për drejt në kanal 10 në YouTube, hyni dhe bëni një share aty, natyrisht dhe një subscribe për ndihmuar televizionin e gazetarëve. Dhe do të kemë fakt një mysafir të ndryshëm, do ta nis me kryetarin e Suarekës, Balimo Aremaj, për të rikujtuar këtë kuptimsin fakt, këtë dimensionin e një çerek shekulli pas. Para një çerek shekulli, në fakt, në Suarek kishte ndodhur një prej masakrave më të mëdha në nivel të Republikës, masakra në familjen e Berisha. Dhe kur e mendon që në aso kohë, në fakt, Suareka ishte e shkatruar, e dërmuar, e pabërë realisht, e zhbërë në kuptimin e plotë të fjalës. Sot bëhet qendër e zhvilluar dhe ka dhe këtë shtëpi në falë shoqatës jetimat e Ballkanit, që strehën të moshuarit e pastre e Republikës. Do ta kem pas pak humanistin Halil Kastrati këtu për të bërë shumë biseda, për të parë shumë plane, shumë projekte tjera të shoqatës dhe pasaj të mbyll me Sevdaira Dogoshin, një prej artistëve më renome, një prej artistëve më dëshmuar të gjitha korave tek ne, edhe me Sevdaiun në fakt. Do të kem kënaqësinë e jashtëzakonshme që ta ridimensionojmë kohën që nga vitet e 80-ta e 90-ta dhe dy dekadat e pas luftës, për të risjellur atë që unë mundohem ta bëj në çdo gallat, në çdo mbrëmje, në çdo të martë mërkurë të njëjtë, për të risjellur rrëfimin se Republika jonë po ndërtohet, Republika jonë po bëhet, dhe Republika jonë është e pashbëshme. Mirëmbrëma, Balimo Aremaj. Mirëmbrëma. A është e pashbëshme Republika, apo? Po, e njëherë kur të bëhet, nuk zhbohet, Marben. Nuk zhbohet. Dhe si e shet tash, e nisëm jo rastësisht me këtë çerek shekullin, pak një çerek shekulli prej një prej masakrave më të mëdha në Suarek, fshatrat e Suarekës në këtë kohë, në gjitha ka pak për vjetor, në mars e prill. Një çerek shekulli pas i bie që jetë e vlefshme, kur e shet gjithë këtë ndryshim. E fillu të ju, do më thonë, nejemi në mujnë mars, mujnë masakra në Suarek, mujnë përvjetoreve, mujnë dëshmorve. Vezhesha me cekë që në Suarek, mas luftës që në kontë shkatruar 11.500 shtëpi, kemë pas nëbi 520 persona që janë dëzhdukur, për ty në matutje, mbi 105, kemë pas edhe fëmi, kemë pas edhe rojët, dëshmorë, një luft e pa barabartë, një luft për neve shumë e ranë, mirë pos të qoftë, Suareka, mas 25 viteve, ka marrë një pamje këtë qeter. Këtë vend ku jemi sot, para 25 viteve, është ka në armata Jugoslave, këtë pjesë ku jemi sot dulni, dhe kjo përdikon, më nukon vetëm një andër,
edhe pabesueshme, një shtëpi që është model, një shtëpi që i ka mbledhur të gjithë personat të moshuar, pa dallim feje, çka është më rëndësi, me kushte jashtëzakonisht të mira, besoj që kjo shtëpi është më e mirë sot, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Ballkan. E shpej rastin me falendru donatorët jetimat të Ballkanit, Al Kastratin, që për mua sot është kjo një mrekulli, që është bërë me një fshat kryesorekës, po kjo shtëpi nuk është e Suarekës, po është e gjithë shtetarëve të Republikës Kosovës, po jo vetëm të Kosovës, po të gjitha trojeve ku aty jetojnë shqiptarët. Simbolike e jashtëzakonshme kjo që shtëpia është tek vendi ku ka qenë Armata Jugoslave. Është vërtet, tu ka qenë Armata Jugoslave, sidomos pas luftës së dytë botënore, asnjëherë s'u largu piktujt, edhe gjatë luftës ka pas. Mirë po, pas luftës, këtë vend e trashëguan Ushtria Shkrimtare e Kosovës. Dhe pastaj, kur erdhi ideja që të bëhet shtëpi? Ideja erdhi dikon në vitin 2011, pasi që pata në atëko një takim me një të moshuar për fshatit Samandraq, kërkojnë atëko strehim, kish pas pasoni, kish pas gjitha, mirë po, s'kish pas të shikimtar. Dhe në atëko në ka lindë ideja, të rokon kryetari komunës Brim Kuqi, ku mbistu me ta dhe për njëra këna morë një vendim dhe kemë startu në atëko. Po për fat jo të mirë, kjo shtëpi met pa përfundu, në mshirën e natyres, dhe kështu që pas vitit 2018, një takim rastësisht me jetimat të Ballkanit, me Halil Kastratin, kena arë këtu, kena pa venin, edhe ka thonë, a ma jebni, ku më thonë, kjo prono është të komunës, nuk është të emja, veç a krynë, kjo më ka thonë po, edhe unë i kom thonë po, edhe kena startu me punë, unë asë që dura me letra, edhe kërë kem njësë këtë shpitë, dikun e kem njësë me 30 maj, kem pas në plan për një vjetë, po për fat jo, mirë ka fillu pandemia në vitin 2020, është ty ndikon për 3 muaj, kështu që 2020 ndikon në 10 orë kemi shukë të shpi. Mirë, se të të klasë pastaj me Alilin me detaje për shpinë, po këthemi pak të aktualiteti, apo presin i zgjedhi? Po. Kur? Alianca është të gashme, është një parti shtetë formusë, është të gashme kur që dojnë ne jemi të gashme shkun zgjedhi. Të e Alianca, do të nuk ka nëjtë dilemë, se ka pas disa raportime në përportale. Herë të kanë dërgu një ledë kë, herë vetë vendosi, herë... Janë bërë disa levizje, kështu... Nuk ka pas asë njerë levizje, s'ka me pas, jam jo, Aleans... Jo, pe portaleve po, jo, prej medjave po. Portalet kanë të drejtën me shku të shka dojnë, po jo, du me thonë, me fjallin të eme, asë njerë, unë kur du me thonë fjallin e ja, për dalë mirë publike, mirë po asë njerë, nuk levizje, jam në Aleans, dhe kam me vazhdu në Aleans, dhe në fund. Kemi zhjetët nacionale, gjithësë para zhjetëve lokale, ma mërë mendja. Po, është të vërtet. Do t'jeni në listën e kandidatëve për po, deputet? Po, do t'jem kandidat për deputet në parlamentin e Kosovës. Pa do të hyni, kur do që mba në zhjetët? Po në qovë se dhe nesër vendosë më majtë, do t'jem kandidat në zhjetë e arshme parlamentare. Mirë, a kemi hyrë në fushat, apo si po e lezënë si? Po, s'ka pishë parti qera politike, po mdoko që kina hyrë në fushat, po gjdo parti përgaditët, nuk është më rëndësi e do të ketë zgjedhje në maja, në qershora, në korrekt, është më rëndësi, po ne jemi të gatshëm për zgjedhje. Rimarrëm kënaqësi e veçantë që të patëm në studio. Do ta vazhdoj pasaj me Alil Kastratin. Faleminderit shumë që na u bashkove në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe kopë që ka mundësi një prosimi, a që Qumilit, edhe ku djenë të me thonë Qumila është kja Kosova, është Shqipëria, ku jemi të ndohë, këtë dhe ku jemi kështu. Se se kom pa mati. Oke, cilë është në kuptimi? Ka në i batut këtu? Po, në është, ajë pyta të ajë të regonë masë në e, besoj që ka me të reguaj. Pys, po, gjithësëse. Ajë është specialist për këtu, unë si jam. Falinderit shumë. Falinderit shumë dhe për juve. Ishte kryetari Suarekës, drejt për drejt, miq. Natën. Falinderit shumë. Më nëzini të kjo kamera këtu. Në fakt, më dërgoni pytjet e drejt për drejta në Viber në +383-487-567-67 dhe +383-488-10-810-01 për Halil Kastratin dhe Sevdaj Radogoshin. Qëfar do pytje që keni i shkuani tash me mesaj drejt për drejt në +383-487-567-67 +383-488-10-801 Regjia pasaj do gjenjë një mënyrë që si të mi transmitoj mua pytjet këtu dhe do t'i them drejt për drejt. Unë kam derin të quaj mik, në fakt të ajmë kam përshtypin që ajështë mik i gjithë Kosovës, i shdo kujtë, se cilë njeri në djetë shumë lirëshëm kur eftën në studio, Halil Kastratin. Mirë se të gjeta në shtëpinë tënde. Mirë se ke ardhë dhe ti. Mersi e jashtë zakonëshme, në faktë. Më falim dhe shumë. Nuk ne pas karonë këtë dimension. Ne kemi po intervista e shumë biseda në forma tjera, por jo këtu të shtëpia jote. Të shtëpia jonë. Si po shkon Ramazan? Shqiptarve. Mirë, mirë Arben. Dhe është, kam përshtypjen që bëhet galat e vërtet këtu të shtëpijat, më shuhër dhe gjatë Ramazanit. Mujë rrët është pak më i njëshur,
edhe vetë fizionomia ime ndoshta pak lodhje, pak ma shumë, po me gjithat e ka shyretin e vetë edhe ky muj na mungon 11 muj të tjerë. Ose, bët edhe aktiviteti i aktivizve, por edhe të moshuarit, edhe gjithë njëra se si ndryshon këtu është e jashtë zakonshme. Arben janë kuzhinat humanitare, aktive me iftare, janë 1000 persona që marrën iftare, Prizren, Vështri, Prishtinë, Janjevë, këtu. Janë pakut ushqimore, janë dhurimi, lajmeve, kumtimi, lajmeve për familjet që ka nevojë për strehim, dhurim qelësave, këtu ma me banorë të shtëpisë, çdo ditë, çdo natë, veçanta e mujtë Ramazanit, sepse nuk kem asë një natë që s'kem musafirë. Full. Musafirë të ndryshëm, kështu që është shqyra. Bët, është bërë tashmë, kam përshtypin që 3-4 vitet, që një vitin e 4, apo? Vitik. Është bërë një lloj rritik, kështu, është bërë e pashmangshme që gjithë personalitetit, qofshin politike, qofshin të medjave, qofshin të artit, njërën nga netet, njërën nga iftarët, ta kalojnë tek shtëpia. Po. Po, është shtëpia e këtij shqiptarëve. Edhe normalisht është dyrtjen të hapur për të gjithë. Dhe si shkon kjo, realisht kjo, këto vizitat, cili është imazhi, cili është ndikimi, apo vazhdojmë me qenë human si popull? Shumë. Asë njerë se ndrove që të përgjigje. Unë jam të prit kur kemi ndrove të përgjigje. Arben, unë... Unë prej kur të një të thua shumë, unë gjithë dyshoj që nuk jemi ume. Për deri sa vendi ku jemi na është djerës e shqiptarve. Gjitha shtëpi që janë ndërtu 1600 shtëpi, gjitha aktiviteti të neve që bëhet, është kontribut i tyre. Edhe unë po ju them shqiptarve ku dhe që janë, shpallos në këtë aktivitet edhe atje ku jeni. Edhe me ata popuj që jetoni për rreth. Tregoni për zemërgjërsin, humanizmin e shqiptarëve. Është kontribut shqiptarë. Edhe kjo intervjist që për zhvillohet është në vendin e tyre. Ata kanë bërë shqiptarët. Nuk ka ma zemër mëlej edhe ma humanizm. Mirë, po, a po shkon duke u rritur aktiviteti? Cilat janë vizionet, cilat janë planet e shëqatës ta? Shkat... Se kam përshtypin që sarë që unë mendoj që mirë përfundoj një fushë, i maroj shpia të Alili, i kryti shpia të Alili, gjithë del diçka e rej që një projekt i rinjë një. Po, realisht, Arben, kërë kemi njësë aktivitetin para 15 viteve të shoqatës, qëllimi vetëm i themelimit shoqatës e timat të Balkanit ka qenë kuzhina humanitare. Kuzhina humanitare, po. Edhe kush e ka bo men që mas 15 vite do bohat kjo shtëpia, do bojmë një intervjiz bashkë këtu, bashkë me 1600 shtëpi të ndërtuara, neve kemi mësu balafacimi i parë direkt me familjet nevojtare në për kuzhinat tona. Edhe kemi mësu halët dertet, nevojat e tyre që kanë më elementare. E duke folë me njerëz vullnetit mirë, duke mundu me i qitë moshnit në tavolin me o të regu shqiptarve se nevoja emergjente për shumë familje është kjo, dikush me ilaqe, dikush me strehim, dikush me ushim. Edhe dal nga dal duke u vargu, kemi arrit këtu ku jemi. Neve asiherë nuk e kemi princip me këthy kokën mrapa me thonë që a kemi bo. Shohim shumë largë, kemi vizionin e largë, ne kemi njësë me disa projektet mëdhaja, ashtu si që i ndjeni, veç sa i shpije me njëherë sukses tjetër i shoqatës. Me 30 vjetor ishte inaugurimi, qëndrimi editor një mega projekt në Vështri. Tash si vjetë bëhet inaugurimi që ka më fës, projekt bukuri madhë në qytetin e Mitrovicës. Është vugur themeli i qëndrimi editor në Pëdujem. Edhe si vjetë neve jemi akoma duke punu në një projekt bukur gjigant, edhe që po shpresoj që shumë shpejt do të vijë gurë themeli. Qëfar projekti se nuk bënd tash me kalu pa e ditën? I rapi shmën në kur filloj me përmen se herët është në shtatë me e thamë, po jo do me... Zakonisht neve gjithmonë e kemë princip që nuk flasim pa bo një hapë. Po besoj që është një projekt mëse i nevojshëm në Kosovën tonë, edhe ajo qendër rezidenciale për fëmijë autik, sindrom Down,
fëmijë me aftësi të kufizuar, etj. A mund të dim më shumë detaje? E dim fakt që është nëse ka ndonjë mision për të çdo misioni, Alil Kastrati e di që është kjo shtëpia prej kur të një. Ka diçka projekt, ka diçka konkrete? Po, ka konkrete njëve, vetëm jemi fokusu me një vend, me një parcel, dhe kemi kry kontaktet me autoritetet qendrore, është një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë, kemi shpresa, edhe me të përfundu që kjo procedurë sipas ligjit, edhe me njëherë hapi dytë është me startu. Dhe do të jetë qendër rezidenciale ku do të mund të qëndrojnë fëmijët me autizëm, apo edhe me sindromin Down. Edhe me sindromin Down. A keni bërë... Neve do të bëjmë edhe shpalosin e projektit. Është një projekt me të vërtet nuk e gjen jo në Kosovë, po nuk e gjen as në rajon, as... Mirë, kur po flet për këto që shtëpit me qëndrim ditor, besoj që ju e dini më mirë sa çdo kusht tjetër, ka nevoj për, ende për shtëpi, ku të moshuarit tanë kalojnë ditën, bëjnë qëndrimin ditor? Sidomos në kohët e sodit që ne po e shohim edhe po përjetojmë largimin e trive nga Kosova, jashtë zakonisht mos e nevojshme qëndrimin ditore. Fakt, duke pas shumë, shumë kontakt me këto kategori, a është e vështirë sot jeta për një të moshuar në Kosovë, a është e pa? Arben, sa më vështirë një jetë nuk kanë se sa të jetojsh veç vetë. Kajtë mirat me i pas, nuk i me kanë mëndru një lafë, me kanë të komunikojsh. E të pakëtën, kjo është një ndimesi, e zakonisht e madhe, sepse të pakëtën ditën e kalon në këto qëndrime ditore, me shumë shok e miq, po edhe mbi gjitha me një infrastrukturë dhe ambient me gjitha kushtet. Dhe të këto projektet e reja, a ka interesim të komunave, a ka gardë komunave? Jarë zakonisht, po. Për ka. Projekte? Ka. Neve ka qenë një sistem edhe i komunës Apodojevës, që kemi vugur themelin, ka hyrë edhe në bashkëfinancim, është një interesim tjetër i komunës e Gjilanit, që neve pas Ramazanit dhe të nënshuim me mërëndu në bashkëpunimi. Është duke u punum, duke të darja parcelës, për më ndërtu një qëndrim ditore dhe në Gjilan, edhe po ka interesim në për shumë komunë. Dhe kontribut të aktivist të njerëzë ka vazhdushëm, ka gjithmon potencial shëqata që të mbështes projekte tila. Mendoj, po, që është me që të rritëm që është të shku, po. Mirë, a mund pak të regojmë si ndodhë ky solidarizimi? E di që shumica e njerëzë që donatojnë janë nga diaspor, apo vazhdojnë të pri mërgata jonë, apo tash ka dhe nga Kosova shumë? Si është kjo? Ka bukur një pjesë e madhe bugjetit vjetor të jetimet e Balkanit është edhe nga brenda për brenda, nga Kosova. Pra, gjitha bizneset më të mëdha që neve i njohim këtu në Kosovë janë të donatorët shoqatës. Por primatin gjithmonë ka diaspora, ama ndoshta 60-40. Që i bie bukur shumë edhe nga Kosova. Shumë. Mirë, a ka gjithmonë qëllim, apo tashmë janë bërë antarë të rregullt shoqatës? Apo si shkon kjo? Shkon me thirrje? Si shkon? Jo, ne zakonisht nuk është modeli i shoqatës për me bë thirrje, jepni donacione, e kem çet projekt. Ne aktivitetet tona i kem publike. Nëse hynë ve faqen e shoqatës, i ke me çka mirët shoqata, cilat janë aktivitetet bazë shoqatës. Kuzhinat humanitare, ndërtimi shtëpive për familje nevojtare, qëndrime ditore, shtëpia të moshuarve, pakot ushqimore, pages mujore për fëmi bonjak edhe rastet me smundja ku neve participojmë me një shumë të vogël. Ndërsa, ndoshta, tash për projektin e madhë, se është projekt bukur i madhë, neve kemi me dalë me bo thirrje popullatës, do të shpalosim projektin, edhe besoj që na nuk kena dështu në asë një projekt.
A vrehet se nësi analista në studio, kemi fillu më arë në një konstatim që shëshnia është bukure polarizume, bukure ndame. Shëshnia jo në kuptimin ka debat katonar qytetar, ka debat mes partive politike, Bile dhe Alilin herë të qojmë një parti, herë me një parti tjetër, gjithë të ditë me ka një parti të bëjmë. Pastaj ka polarizim i cili, në fakt, historikisht është i zakonshëm në dy dekada pas një konflikti. A vren, apo si është e mundshme që me qenë i hapur për gjithë dhe me bashkëpunu me gjithë në këtë shoqëni ka është polarizuar me punë? Është sfide veçantë. Të ne s'ka qenë sfidë, sepse se kemi pas këtë problem kur. Ok. Në të na, do shta është sofra unike, ajo sofra që i ka bashku gjithë. Edhe neve nuk na interesën se qëfar në gjyre partijake është donatori, apo s'na interesën edhe qëfar në gjyre partijake ose fetare është edhe familje nevojtare që na indimojmë. Misioni jonë është me ju qenë afer gjithë kategorive. Na jem të obligum edhe nëse një krijes tjetër, shembull kafsha, ka nevoj për një lëndime, na do të një ndimu. E këtu jemi mundu gjithmonë me thonë që jem apartiat, edhe pse po flitet religion, në emër të religionit, ti pakta në një. Une, dhe i sëd, kam dhuru 1600 qelë se varben. Le del veç një ras, le të thëtë, mos, ja kam dhuru një literatur, mos i kom folë, dishka në aspektin fetar një familje. Une këtu kam edhe banor musliman edhe katolik. Edhe ti e di fort mirë, që me vullnetin e tyre, dëshirën e tyre, nëse kanë dëshirë me shku në mesh banor që janë të besimit katolik, me dëshirën më të madhe i dërgojnë. Edhe i presim, edhe i marrim. Unë shpesh herë kanë do dhe kanë thjera dhe priftin, kanë nevoj me të pasë afer, kanë nevoj më rëfy, edhe vjen këtu. Na nuk i kemi këtu të lashe. Mirës, është banale që po e bëj unë pyetjen, se e di si procedur, por është gjithmonë e nevojshme për qytetarët, për me rishpjegu, gjithmonë jemi të hapur. Se Alili është hoxh, është e vërtet, me një besim shumë të madhe bën këtë punë, por jo në flamurin e një religioni, realisht dhe jo në përpjekim për ta, jo me qëllim religioni, por me qëllim të humanizmit. Fakti që prifti vjen këtu dhe i dëgjon banorët që janë në rëfim, është fantastik. Edhe kene raporte shumë mirë. Po, dhe kam vrejtë, edhe në emisionin të në fakt. Më shumë ke pasur duket priftrin se sa gjallarë si mësafirë. Me në respektin më të madhë nuk neve, ashtë që është i humaniteti, du të bomi bashkë edhe. Unë të unë, të jetimet të Balkanit, nuk kemi pas në dasit të thash. As religioze, as partijake. Tani, vjen një lider i një partije, vizit. Ndarë keshe një lajmë, Halili shkojmë filon partije. Ne esër të vjen lideri tjetër, më gjujnë si të futboli, shkoj tash në atë partin tjetër. A Halili esë sharu gjithmonë edhe prej fillimit, nuk kam qëllime me hypë në politikë, nuk e bëj këtë punë për politikë. O, pasha zotin Arben, se kam ditëve që kam arën në këtë ditë. Wallahi, billahi, se kam ditë. Atëherë unë kam pas problem me imledhë 2000 euro me siguru kuzhinën Prizrenë. Po në fillimit të shoqatës. Në fillimit të shoqatës. Ne edhe sot ulim e diskutojmë stafi dhe thëjmë si ka mundësi që u bashkun krejtë shqiptartë. Një jeti mirë, qëllim, unë kam thonë gjithmonë, unë me qëtë mision du t'i dalë zotit nesër për para. E ka marë mision tjetës, edhe a ka pas iniciativa, a ka pas oferta, mund me pas. Po unë i kam pas qëndrimet e mija edhe i kam edhe do t'i kam. Pra, Halili largë politikës, edhe në qëtë sofer, ku neve e kem kriju, edhe në janë bashku gjithë shqiptartë, Halili do me qenë në qëtë sofer deri në frimën e fundit. Në faktë është sofer e madhe, edhe shumë simbolike. Sofer shqiptare. Kur ndalësh edhe e mendon, kur e nisa emisioni,
dy dekada pas lufte, është mrekulli kjo që punon. Edhe janë shqiptarët ata që për çdo gjë kujdesen, për mbarvajtjen e kësaj shtëpie. Ti veç sot me pa neve janë rezervu iftaret për në shtëpi para Ramazanit. Edhe kur vin vizitat shumëta, kërkush nuk vjen durthat. A bje një baklav, a bje torte, a bje, a vin berberat, a vin frizeret për gra, unë kret, a vin laboratore private, t'ja matëm tensionin, t'ja bojmë analizat. A din sa gati i rinja dhe une mbohet zemra malë, sepse une vetë s'un kisha bo kur kur gjo. Jenë shqiptarët. Brenda për brenda dhe jashtë, isha Allah Zoti kur si hu. E farknaci e mi që e premtja me Halilin të bëhet të ajten me Halilin. Mirë, edhe pak e në premtja. Edhe pak fillon e premtja, nesër do t'jeni në 22:30, e dini terminin e ri, gjatë Ramazanit e kemi zhvendosur emisionin, nesër do t'jete premtja me Halilin. E që shka e premtja karakteristika? Valonin, karakteristik. E premtja. E premte me Halil Kastratin dhe tjetë nesër, unë gjithmonë kam knatësi të bashkëbisedoj me Halil Kastratin dhe gjithë punën që bën edhe ta ridimensionojmë këtë kuptimin e shtëpisë. Faleminderit shumë, Halil, do të na lirësh pak studion, do të më huazosh për disa minuta. Në shtëpi teme. Në shtëpi tonë. Në shtëpi tonë, Arben, faleminderit shumë, Zoti shpërbleft edhe mos harrojmë, edhe Kanal 10 është një kontribut dhënës, sepse kamerat e tyre, syri tyre, çdo aktivitet tonë në ka për cilë. Faleminderit shumë. Është një prej punëve më mëknasiqe edhe në fakt. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Zotë shpërblej, faleminderit. Zonja dhe zotëri, kur flasim për artin edhe kur flasim për të arriturat edhe kur flasim për dhënin kuptim të secilës dekadë në 5 dekadat e fundit, duke e bërë protagonistin e jashtëzakonshëm të katalizatorit të ndryshimit shoqënor nëpërmjet humorit, i cili vlerësohet në fakt që është një prej motivuesve dhe katalizatorëve më të mëdha të ndryshimit shoqënor për shkak të motivit që jep vetë secili qytetar. Ai është edhe me çmim Hollywoodi, është një prej artistëve që do ta mbante në xhepin e tij të vogël komedianët më të mëdhej, gjithandej, kudo që janë. Sikur të kishte lindur në Londër, me siguri që do të ishte më i famshëm se Mr. Bini. Sikur të kishte lindur diku në Amerikë, ndoshta do të ishte edhe më i famshëm se Charlie Chaplin dhe gjithë komedianët e tjerë të botës. Por shoqënia jone ka pasur fatin që ai të lindë në Gjakov. Nuk e di nëse ka qenë fat për të që ka lindur në Gjakov, por shoqënia jone definitivisht e ka pasur fatin, sepse e ka shijuar, e ka përjetuar humorin dhe artin e tij në dekadat e tëra, edhe atëherë kur ne kemi qenë shumë të varfër, qoftë edhe ekonomikisht, qoftë edhe artistikisht. Ftoj në studio, Sevdaj Radugosh. Mirë se erdhe. Si janë shumë. A e mirë? Shka e dupsu? Si ka urna? Qa e dupsu? Kukur shpë më thot. Shumë bukur për dokesh. Shumë bukur më thot. Shumë bukur për dokesh. A i kalojmë një 5 minuta. A din atë forën dhija me delë në kërën shumë e pijuj? Jo. Ku të marrën emisioni ta këtë rëgoj. U kry. Masane me që i tregoj në nesër. Ku jem Arben pas ka marrë malin televizion. Më s'fali herë. Me dalë televizion që një vjetë si më kënë mas një program. Dhe kam ekskluzivitetin njerë zakon shumë. Falim dhe shumë. Ty s'pëj me të këthëj, ty të kom gjanë. A po të merë malin me dalë në televizion, a? Apo bojmë nëjësa në në televizion e që me marrë malin? Hajde, që gjithë të i po televizionet? Si sho. Godit, s'pisha? Jo, valoj. S'pisha, pjemon, durës. Jo, jo, une, kone fundit jem ka hinë TikTok. Aty isha programet shka në Facebook. Po, se kom qelë Facebook, edhe mirë, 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 jo bashkë mirë.
Shko po në TikTok se vdaj jam, me cilin karakter? E, ku, sa, se vdaj që shtu mërhi. Si se vdaj pojnë? Se kum dit me hi ma herët. Shko po në TikTok. Shko në TikTok. Që ti mërvesh është një ndonë, që ti mërvesh njerës tonë. Shë rinin. Në qëfar gjendi në rinia. Ne mi kun rinia rben, im kun i ri, po. Kemi pas konsiderat për vjetrit, ha? Sidomos për artistun, në kur kum pa një artist, Avdraman Shalin, për shembull, ka lujt me filmi ku kur 10 vjeç unë kum pa vinetë u kon atë Avdraman Shal ka lujt çat film. Kur unë kum dal televizion e kum pa Avdraman Shal, ai më ka thirr më për qof, që i ka pëlqy Qumili, çfarë ndjenje. E mastaj në Ver Petrovcin, mastaj a dishiu në Gjamati, po, për thëmë kemi pas konsiderat në për aktor, tash ka bojnë TikTok të shajt, rinia, ku tash ju 20 vjeç, 22 vjeç, 18 vjeç, 25, femnat, bashkë për mi interesanat, dhe e hi shpesh. Nuk e bona pa qëllimë në atë prezentimin, kur tharë sigur të kesh linë Londër, kesh me pas tjetër fat. Nuk e di që është njerëzit mujnë me shajt, la, që është la të shanë pa i bukur gjohu, pa. Treka, ma e pishman që e linë Gjakov. Ha, jo. Jo. Vazhdojnë me qenë lokalist. Lokalisti keq. Po dhe. Bësa din, a bësa guni. E kush është e këngëtarë ma e mira? Dzeni a Dani? Fa Dani më lajtë mërë. Dzeni, po të dzeni. Jo, është interesant fakt kure njësa emisionin kjo, ty dekatëshi, në fakt ti edhe 3 dekada para ti 2 dekadëshit fundit. Një jetë të tërë në artë. A kemi ndryshu shumë si shoshni? Shumë. Shumë. Shumë ka dalim për i para luftës. Edhe tash. Shumë. Mirë, para se me dalë të dalimi shoshnore, e vrejta një detaj. Dhe një vjetë nuk kam dojnë në televizor. Për së këmë doshtë. Kërë një më bashkë këtu të shpijet moshuarve, e pashë që të gjithë moshuarit këtu, të njenin edhe si se vdaj. Êshtë normale me të njofë me karakteret, së të kam po në televizor, ose në videokaseta, ose në spotet ndryshme. Për fakti që të njohin si se vdaj, i bje që t'i vjen shpeshtu, apo? Bëlla, jo, dy herë më konë, krejtë. Dy herë, tërë herë më duke. Po, i ku majtë. I pa të thonë Hoxhës, Alil Kastratit, i thash dëmarë, thash mjerë këtu. Edhe forë, një forë. Unë i kisha më shku dikun dhe kom një shok gjatë i canës, thonë, o shumë forë gji. Tha përshkojmë, për barëm, tha përshkojmë qëtu me gra, përshkojmë një... Thash jo, thash se kom më shku të Alil Kastrati. A i të uzit, thash a ki me bo aty, vla. Thash kom me bo humar, ku i mërë? Thash aty, aty në. Pa ta gjysa së nëjë në mërdjallë. Ja, me gjitha të banë shumë dëshimi sa të kërinë në bashkë. Po, po. Edhe jarë zakonëshme kjo. Të ndryshime të qëshrore, ku kemi ndryshu se vdaj? Qka është ma mirë, qka ma keqë? Qfar lamije për mëllonë? Ku ka? Politikë, sport, muzikë. Politikë, masale, kemi pak në gjithë për politikë. Për shka, po vetëm. Po, po. A jemi njerëz më të mirë, a më të këshitësh? Më të këshi. Më të këshi. Sepse ka fillu me ush po bëndë ndjenja solidaritetit. Nga, vishë dishka. Për para luftës, për të rëgoj për rinin para luftës. Unë e para luftës, dhe më thonë, në 82, në startovan në RTP, edhe shkoj 83, 84, 85, janë njësi aj zëniti, aj populariteti malë, po që une nuk më njëfshin si qëmëllë. Shtu, për i nisha të foli dhe për mu, unë e... Kanë pasë respekt ma shumë. Njerëzët, rënia, njerëzët. Nuk e di, a jemi konë nështë të kupun, edhe jemi konë bashkumë, jemi konë të kupun për Sërbijës, edhe për thëmë, nështë adi ma të bashkumë. Solidariteti, pa. Po, solidariteti konë, pak, pa. Përmënoj, ashtu përmënoj, nuk di gjohë, vishë opinion për japë, që ashtu, konë ndryshin për malë shumë. Sigur... Rime njerës letëzëj këqyri ato ofendimet del dikush full, dishka opinionistat, gazetartë,
nuk ka gazetar. Ka gazetar, po shumica për tërë njënë mërsenar. Sho që shë anojnë, nuk duhet gazetari me anu, me parti, gazetar të partive. Po edhe janë të na pagu për tash këta Rusia? Po tash të pagu. E nari dinarin, po na paguin me rubla ruse. Po shani, shani pra. Që unë shajnë ato, shajnë ato, shajnë ato. Po së pëdi, shabë të thonë Arben. Vish, që ka thonë e pjoki. Mirë jënë punë, mirë. Faktin e të nalon pa fajnë e gazetarve këtë që të shamës. Së tash ty. Nuk është... Po, pse për djek ty? Së kolegë të mi nuk e bërë, nuk është... Po për ngur ti për kolega ta ty së të tërtin heqë? Po si më të hinë TikTok në. O me hinë TikTok del film. A di TikTok është për një me galata atë jeshtë? Shtina një aktore ka lytë me mu, hinë, a për hinë bashkë me lytë. Ku me thëmë njëzaj, ta jo, nuk i mo. Po shka, thash më në shpia, a dikush i ka bërtit së shka, më bërtit me mu. Po, jo, tha, më kanë shajtë shumë, tha, ku përsham më kanë shajtë. Në fakt, ne si opinionist, e kemi përjetu këta të partë kam përshtypjen në shëshni, sidomos mes Facebookut, ka qenë një kohë gjatë, Facebooku ka qenë hajvendi ku mrena një nate i përjetoj e ka 2-3.000 komente të përmend gjithantarët e familjës mrena. E ku pasim shenë, më ti... Të ti përshëndet. Facebookin, ma patën thuj, marë, edhe se këmë qenë, më, si vjetë më ka qenë bimi me zërbë, qele se të vynë, se më këmë fanpage-in të punës, të firmes. Pritoj me shkru, si në Instagram, si në WhatsApp, nuk kom qef më shkru, pritoj më shkru. Për shëndetit, dy fjallë, tri fjallë, me të këthuj ty, se kom pun tjera, nuk kom da më këqitë në telefon. Karër i thonë, fëllimit, kredve. Ma të urimi në falimderit të gjithve për të gjithve urimit, ta? Qëfar po bënë aktualisht, se vdaj Berat Ogoshi me sigurin një 5-6-7 projekte, i pandashme? Po me ato projekte në bimit podcast, po të përnu bimi, e kemi që tashtë të përgatit, e kemi në fund të përfundim është skenari, e më të shru me Zeki Vëhapin e me bimin, Festa Beqaris 8, e 8, ka në shru dhe në 10, këta mi po vish 10. Duhet më shru dikun në Bjeshk, mi gjëru me nëjë hotel. Halo, e kemi vendosë. Kini transformim të jashtë zakon shumë kështu artistikë, Edhe njonim ka thonë. Jo, është... Edhe njonim ka thonë së ti. Jo, është... Jo, një precis jam të mundu me t'i thonë këto klishejt e zakonëshme që i thonë. Një gjë që më lem për shtypje është se vdaj Rado Goshi, kur ka qenë 25-6 vjeç, po, që të kemi njofë si Qumili, që ka qenë 50 vjeç. Njësë shtatë, Qumil, takon Qumil. Qumil, ku më lujtë, po si shtatë. Njësë shtatë, po dhe? Dhe Qumili ka qenë personaj 50 vjeqarë. Po. Sot, sevda ju 50 vjeqarë, fakt në asjet Bylin, po, që është beqarë, të e po festin e beqarisë, të do është më martu. Shka e ka bëna, e ka bënë është me bo kontrakoha, shka... Kërë më konë një ri, e ku më imitu plakin, tash plak, për më nërë më imitu të rrë. E i hoqë ashko, ja? Këtë barë është, këndej kemi, pëse? Harrova, me i falenderumër. Për? Për iftarë që ke pa, kemë sotë një iftarë. Fantastike, iftarë, fantastika. Pëse ti më përgatit, hoqë ashtu, kalonë pa ma. A pe, kështë i në kuzhinë, ka befasu për të mirë, la. Kër erdhë me pa në kuzhinë, Alil Kastratin. Së këmë ditë mungi, më kapi për kraj, tha që se bëllë hongër. Tuk i si një italian, italian e vero, në kuzhinë. Ajo arë me marë barkë tua. Qysh ka jo me gjizë dhe me speca? E bukur ka, ja? Me dy gjakovarët, njeri me gjizë dhe tjetëri me speca në pushime, ja? Dy gjakovarët shku në lëqen. Me familjen e dhe para 40-50 vjetë. 45 vjetë. Edhe gjakovarët ku në shku në lëqen, kanë pas shpi në hazë, ose në marrë vesh vitin qëtër me që datë, ti, kjo qëtër me që datë. I shku i parti, i nërdi parti. Tash dy mahalali aty, e kanë marrë një... Në shpi, dy dhomë, kjo një dhomë, kjo me gru edhe me 4.000, kjo qëtëri me gru me 5.000 në atë, në qatë shpi. U dollë njënë për të në ka ble speca,
pazar, u kur ardhë? Këj tha, a bleve spesa? Tha, po. Tha, oh, sa mirë. Tha, tu ne ku marë gjizë për Gjakovës. Po, e hajnë dy familje me së shpënzu, se Gjakovë artë janë ekonomista. Tha, te, une piqes gjizën, dy spesat, edhe hajnë dy familje. Po, mërë. I kanë bërë gratë, ata i ndarë në plashë, u ardhë vakti i ndarë me hongër, pi plashës i ndarë vrapë me hongër. Bukë gjizën për spesat tonë, apë hajnë, rapë, rapë, rapë. Këj spesave për në gjynë, për merë gjizën për në gjynë. Ky i gjizës për këshyrë apë ja koma, pa të ndesë të fedimit, as pa ignorancë, po vetë për ka qef mi ditë se marë këj gjizës. I tha, shka për do këtë gjiza, këtë ongë, shka për do këtë shpesë aty. Po nëse te, nëse te ma matë mu gjizë, nuk t'i ka me te matë speca, se gjizë me speca. Po kanë qenë kohë tarta ato, kure me nëndë, ato organizimet për në qenë. A, o, ju kohë me mushë, ke pekin speca, gjizë dhe... Ati kur shku Gjakovartë, kur në shku në qenë, nuk e kom për kur farë, ase, për gjatë dhe djetë, Gjakovartë, në Kamenjovë kanë pas vila, bo pa e më shkike. Okay. Në Kamenjovë, Beqeqë, në Lqenë, Mati, e shku në shku kanë marë një dhonë, kretë shpia. Se dy dhoma shtrajt. Se vla dy dhoma përplej pasë me ditë. Se... Që aty pëjpojmë i shumë të tonë. Fantastike kjo. E posh me shfar në faktë letësie e bëm këtë debatin që ka pushtuar rjetët sociale ditë të fundit rreth Enver Petrosit. Kur të pyta thash, apajtosh, Enveri ka thonë që sigur mos të kishen lufta disa prej liderve nuk do të ishin këta që janë. Ti e the me lehtësi shumë të madhe dhe mos të kishen RTP-ja, unë kisha qenë... Jo, më varet që farë prizme e merë. Ti, që është ti e kupton, dikush kupton në lyshe edhe humorin, dikush e kupton në lyshe, unë e vetë lyshe amor, unë e këmbo që shtu më kuptu. E më thëshë ti, që është, jo, përbur, së është shtu, që shtu këmbo. Ti e ki kuptu që është, ti e kupton që shtu, në lyshe e kupton. Unë e kërë më thati ato, unë e ta përshtata ato, thash, se vdere dë goshi me qmimin Diamond Hollywood, i zjedhen umërist i vitit 93, umërist i vitit 2003, po më shumë qmime në Kosovë, se këmë nështë të shkon televizioni Rëty Për edhe Luan Daka, po unë i shashic. Mu së mbrejnë kjo. Mu së mbrejnë Arben, se jim konë shic, jim konë kasap, unë e së më hajkur. Ajo, shahune njeva profën, në repetrojnë se një njeri mal, i artit, ikona, dikush e merë në ryshe, dikush në ryshe. Duhet me pas shumë vëmendje, kur është në pytje u që këja, një ushtërije madhë, një ushtërije Kosovës, një ushtërije postër. Ta qatë lusës kur në ishin, për u që këja, zemërën e me këja bambam, e këshim atë në nostalgjini u që këja, se e u që këja ushtartë, u që këja së të luftu. Duhet me pas vëmendje qdo kusht jo, aktorë, si të mos në aktorët nuk është mirë me anu, ka partijit politike, ka politika, ka partijit, jo ma ato, jo mi lidhdu, ato, jo mi lidhdu, ato. Da du të më konë indiferent pak tërheken për politikës. Na kemi artin, të vazhdo, luj, artin tonë, ka ku shmerët me politikë. Ti mund shmi dash dikon, ti mund shmi dash një parti, unë e mas luftë, mas luftës, kum ljubu shumë për Akën, kum ljubu shumë për Amush Ardinajnë, edhe kur kënë bërë, kënë ljubu, në imë dalë haptat, edhe kur kënë votu haptat, se më kanë piskat, hej, hej ka bërë, ku i pithu, po që se dita, tha se shkruva a kënë, nërës dita të në. Se e kënë pas lavi në që kënë, kënë ushtari i Nasim Haradinajt, edhe shoki Nasimit para lutës, mas lutës, edhe ka tërhek, unë, a kënë ljubu, ama vetëm a e kënë në herë, kur një këtë di zyrët të në. Pa kur farë interesi, unë e këmë ljubu edhe këmë votu. Asë si ju di zyrët, asë kur si më konë. Po, dhëmë që, kjo ideja që një artist, një artist, një Enver Petrosi. Krebat, thashë sërbisht. Një, edhe një herë, krebat, po.
një artist si Enver Petrovci, një artist si Sevdaj Radugoshi, duhet që ndrojnë në të tërhequn. Në fakt, duket jo e natyrshme. Edhe Sevdaj është plot qëndrim. Në çdo intervistë në fakt që e kam pati këtë qëndrime prej as dhe në zhë, për gjithçka. Tash do të më treguat. Është jo sinqert kjo. Sa janë të nishëm njerëz, njerëz sa janë të nishëm në parti politike. U bësh zgjedhjet në Gjakov zgjedhjet. Një pyetje, një pyetje. Hajde. A e don Albin Kurtin? E du. Pse? Pse se dojë sërbët edhe prej natë Vučićit. E du. E bukur për Vučićit. Shka e më të ndishëm partit. Kam përshtypjen që ke bërë pak komedi edhe me sentimentin e partive. Zgjedhjet lokale në Gjakov, tash e kishë Lëdëkyja. Unë shkësha në Palatë Kulturës, ma gjoshin e vatë në vrapë. Se u këthuj këj me ne. Ersëv da i, me neve. Kretë më bëshin më abet. Unë shangosha kryetari Lëdëkës, shka ka, shka afrën për Gjakovën. Nesit, nisma. Shusha me nisme, usha me pritëshin mirë, hajtë dhe këtu, u lju që tu, e ngojsha. E herë kush, aha, pëdyky, shefi, katër veseli atë në salë, më ka po. Më përshëndeti pisallës. Po, nesit Lëdëky, unë apet Lëdëky, ku ardi Gjakovar, ti, me sa lukëve je ka harë për djallë. Gjerëme se je bo, boz je bo. Vërse së pëtëri bëllë, tha me i vanë, vërca tje, unë e vishkesh. Ase, ka një në vendosu. Ja, po sërizisht koncentrohu. Po ti, shakoni dhe pëse Lëdëky. Hajda, kyja, që ko, ngo. Ato, qëra programi ka i për Gjakov, qëra dhe mu bo për Gjakov? Si e në isha, dikon, ata ka zëshë superlativ, qëtu kina me bo? Po, po, pare s'ki, unë vetë me vetë. Mirë, a ka dalime qytetë fshatë? Në fakt, në Gjakova kështë sinonimi këtyre dalimeve, apo? Dhe, kuru bë ka qenë djesh me këtu të në këne, për me i potencu këto dalimet fshatë qytetë, ku në fakt kemi pas shumë humor, që nuk është kesh kuptuar asë njëherë për dalimet mes. Dhe gjo, këtu një kënë moti mërburë, para 50 vjetë, para 60 vjetë, para 50 vjetë, unë mojnë malë pas të 50 vjetë, ka të nërë qytetarë. Nuk e di më bënë përshtypi disha, tashti, mi thunë dikuj ka të nërë, me thunë ka të nërë, pëse në shajte, kushtë shajte, përka dush më mburë që në Amerikë, këmë najtë me Amerikanë, thash pi ka e tje, thash pi Kalifornisë, thash poj, Los Angelesi, ta jo ma në, ta ka të nërë jëmë, Amerikani, Shqipë, jënë tha ka të nërë, tha une. Thash që këj Amerikanë, ta që më ka të nërë, i ka të undi, dhe më thonë. E në Zvicër këta katunit, ashtë që rëthojnë ljoparë. Që të më thomë se e në katun, ta është katuni ka përparu, katuni jo, ma të mirë i kanë kushtet në katun, se po ju ka me, ta jo. E, para 50 vjetë, që këja marben, unë e mojnë manë, në Gjakov ka pasë shushni aristokrate. Unë i më shku në të atër, të këmë tërgu, 10 vjeqë. I flakët ma stafë, unë i këmë pa filma shumë, filma, teatr, nuk ka dramë që aty në Gjakov, në faje, i kanë qitë ato kretë plakata, atash, qërë qëtu vetëm qire dramë, dhe të ka zë kush ka lujtë, kur ka lujtë, qësh ka lujtë, nuk ka dramë, unë i qëtu, rralë, në ashtam ka pështu në ajo. I më këmë adhuru si malë. Kush isha në teatr, ku më ta lidhë, ata shiku si vishin komunizm, dveshen, dveshën, që të sëgurën e ti, burat, drejtora, me pa teatrin, me pa dramën, ato gratët të tynë me ato kusim a në Francës, me shëshira, unë e shakun pa vetë, pas të 5 vjetë i ka kjo punë, unë i kënë 10 vjeqë, 11 vjeqë, edhe maknej, shush një aristokratët, tash e. Ju nuk i dojnë Gjakovart katënartë, tash katënari, kërëarë, me qëllatë bardë, me qëtatishi ka punu, me qëtahuar në shërës, a i si ka desh me veshtesha, qëtatishi dhe ju kanë shkuj. Po, qështë Gjakovar me zonë shok, si unë i këmë të ofërë të mirë në katunë. Po, e qështë me zonë ato shokë, qështë me najtë a i me ty? A i me mu në Gjakov, ata me mu s'kanë najtë. E qështë ka me të zonë, jë s'na dojnë Gjakovartë, jë s'na dojnë Gjakovartë, qështë ka me dosh, ka me thirë në shpjajty me pi kafe, në me të zonë shok, ti bujt i arë me shqitë tomëll, ajo drejtërë, e që kjo është ndasi gjithka ko,
Në krejt botën, jo që në Gjako. U me Gjakovar, Katonar, edhe më shumë shtos ati, disa shtos e për Gjakovar. Barceleta është. Barceleta për Gjakovar, si dhe në Gjakovar. Pa funësisht, në fakt. Unë ja pas 10 i këmë qitë. Për në? Kam përshtypin që s'ka, s'ka në e një që se ke qitë të zë. Jo, jo, jo. A di në cilë është sfida më e madhe me shpe, me se vdaj Rado Goshin, me fillu mja të rgu në e Barcelet. 90% e pyre ka mundësi që janë prodhemi ti. Jam të regoj, do. Është ashtë i poshtër, sa e dhe John Denfut. Edhe kesh, po masanet të regoj. Po, kesh, jem të regoj. Barcelet atë mija. Unë që. Si është ajo me shtëpim publike për e rëpak? Si është e bërë si Barcelet ajo? Me shtëpim publike. Pa, pas ja o bon, tash s'ka thmi, thmi në gjumë. E kisha ble shpinë. Para luftës, unë e kisha banesën, e bleva shpinë balta dumit. U takova me njusën e gostivarit, drita draku, në përshëndes, ku është atje se këmë pa, moti se këmë pa. Edhe, që shqeja e mirë, shqeja i po, hinë me pika i kafe, tha, njeva kështë ble shpi, tha shpo, shkatu desht, banesën e ki, një djallë e ki, shkatu desht, tha shqeja këmë ble për biznis, tha, qëfar biznisi? Tha, shpi publike, do mi bo. A je normal? Pse, thash, a di sa për ka për unë, për ka në punë, unë s'rri aty me punëtorë. Tha, sa pare, thash, për bjen aty, a ja. Mërë qikë, a një të jetë din. Tha, e, femna ki gjithë, si Moldove, shka vishë, po, thash, qërë, jëmë hargjitë shumë me shpi, jërë do mi janë njës vetë. Dejtë kopna, atë këshuri më rrë dhe femna. Dhe kjo është Barcelet që tash përseritet e përseritet e përseritet në së cilë ndaj. Ajo u shku në shkup. Ajo, dhe që të kesh, a u shku në shkup me një mramje, mas 3-4 dita një avë ka pas mramje, atje kanë qitë me buhumor, e ka kazu që to, ato bu virale. Dhe është bërë gjithandej, gjithandej. E që to më kanë dërgu mu. Po, pastaj, kur ke ndajt? Njoni në Prishtin, dhe më të kazu një fyre. A di Gjakovori ka qelë, Shpi publikët është jasë, se di. Ose, s'ka, kuptim, i thonë po, di se o kesh milion. Unë e kretë kushëm ka të zënë forë, unë e keshë, kur i kumë një, unë e. Ma ka zënë një unë i forë, thë pëse s'pe keshë, thë që pas dhe djetë e di. Mati, thë është haso hyso. Oke, disa pyetje. A është diki kulleri i kove moderne? Ku diki se këmë lujtë po ti. Nëse e krason me tash ma atëherë, a është kuler sot? Po, po. Diki është një djallë pasherë, i pasherë, i paprishtë. Po, nëse e personifikojmë me... A ke po, ta lidhë me kerë, a ke po ka një shveqisë që së të prejkë një kandilë. Pa, që nuk të vëjsë. Në tripë kandilë. Jo, uka është, uka në dy shveqisë apë në dy kandila. Uka është... Që da shtë i pasherë? Shumë jenë kam shkojnë hundë, edhe qëtu që hinë azarë fëtoftë, që dy dytë jenë pi hundë. Oke. Po. Mirë, të donë... Për të keshë vishë për të rgojë, se... A do një pauzë? Jo, të shkamuj me të një mu. E mërë live jemë, na? Që u me rejë mindile hadë mabë. Më si dhe një facëlet, kush dhe që mundë të i lutëm? Si dhe një facëlet, së rëmë, se jemi drejtë për drejtë, apo kam zërë, mërë. Jo mërë kom, jo mërë mishdyja. Apo të dhime, ta? Jo këtë që pishdyja. Ani, pra, këta të rejnë mërë që e një më kepë, se i vynë për ma vonë, bire një një të qelën, pjutëm, një që të përdorën. A një ka është gjesë për më këto? Në të kërësen. E, Marben. Kur po flasim për këto ndryshimet shëshërore, në fakt, kanë egzistu gjithmonë, por apo duke që në këtë kohë janë shumë të fryra, shumë të keqë përdorën, a? Shumë. Pse për në ndodhë kjo? Nuk e di, qërë, prej papunësis, gjithë shka vjenë. Oke. Një djallë që e kërinë fakultetin, 26-22 vjeqë, nuk hinë punë, s'ka ku më punu. Po. Edhe, si nënë vishë me dalë jashtë, tash. Tash, për parë s'ka pas punë, tash ki punë, tash zdojnë me punu, tash zdojnë me dalë jashtë. A ditë tisa është munges e punëtorve. Kosovë. Në fakt, ka munges tash? Shumë. Si të mos. Në vidi, a ka munges të punëtorve, a jemi të papunëtorë? Jemi papunëtorë. Se qaj që ka kry maturën a fakultetës shka ka kry, që 10 vjetë, 15 vjetë, edhe nuk u hinë punë, fështirë ka i mu adaptu tash me hinë punë.
vështirë ka. Sakt fakt. Janë demoralizuar. Kush i ka këto faj? Kam vështirë që është faj kolektiv, politika. Gjithmonë politike si alen. Normal. Pa shqetari i indiferent këm najtë përgjithë. A do me jemi në ajtë listë, jo? Po. Cilin? Partit të canave. Te e bojmë bashkë, ato. Besoj që ke pas oferta her pasera, une, po se është interesant kjo. Bama një video virale, ja në cilin partit do të përfundoj se vdajra Dugoshi. Ja në cilin listë do të garaj. Në krejt jam une. Vish me sërbës jam. Po, i këmë thonë, me qilin parti vletit, ta është vish me... Që shkona jo partija e sërbëve? Lista sërbëve. Ha, lista sërbës, ka thashtë, jam me krejt ta jam. Po, ata shqiptarën, ta njën shqiptarën. Që shmë nështë imi shajtë një parti politike, ose një lider partijës, me hinë TikTok me shajtë, unë shasë shumë, me hinë Facebook me shajtë, masë në këta opinionistat, kërë shëtë, a janë mërë këta nërmale, a? Që shi në shonë, lo? Që shi shonë? Na kritikojmë, nuk shajmë, faktë, si opinionistë. Hoqë, halikë kastratin, këmë lezu të shajtë. Që ka shajtë? Komentet të... Kërë ka shajtë, hoqë, halikë kastratin, nuk edhe në ura përbëm shajtë, gjithë ditën e gjithë në atën. Halikë kastrati është pejgamerë. Shë ka pas pejgamerë ma shumë se halikë kastratin? Shë ka bo ma mirë? Kuj një ka bo ma mirë? Njerë ju kun. Pejgamerë shqiptarve, Kosovës, është halikë kastratin. Kur ti e shanë Halil Kastratin, shkru në komentet, qia, dishka pralinit, ata kolekte këtine, po, shkater e këta qertë. Kritë këta që shkruin, kritë pi papunësis është kjo. Në kushtë që, anu, sa i s'ka, shkru në Arbenis, ne jemi popull brkoc. Bretkoc, ne në gjakotojmë brkoc. Br. Brkoc. Br. Aje asë një, atë heqë. Pse bi bërkos, se a ki po bërkos atë delin, ku del dili, dolin breg. Njone e njështë, brak, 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 ku t'ja njësin qira, brak, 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 atë shërdojnë. Vish një guri, gjuje nëj, krap, për 3 sekunda, shpum, bi nëj, së njëta, së një mu. E këta kretë qojnë pluon që shtu, shkru në Arbeni për dikon, qojnë kretë. A ja, bo, frajerë, lëthofsha, po, për i t'ka dalë, më. A ti sa njerë të këmë dhe që shmërë burë, ishtë lecaj shumë. Nalësh me mendu se vdaj nuk ka një personalitet vetëm. Nështë ta më spite prej pak? Jo, nuk ka një personalitet vetëm, po mënej që shfaqen 2-3 herë në media, e mos klasin për personalitetet që shfaqen, po mënej që kanë më shumë bagaj, që nuk e ka përjetu në një rrethon të saktuar një fushat t'il. Edhe kjo që po e përjeton sot fakt, të ditë Enver Petrov, si është fushat. Pavarësisht deklaratës e ti, është një lloj fushat e kështu linçimi. Nuk më shkru për artistin me ato shpreje, nuk mund une mi thonë ato shpreje, shë shkru njërës për ta. U konë sistemi komunist, a ju shkru në Beograd, a ti shë ka doshtë me thonë, në të pak shalë, ku shë konë Enver Petrov, si zoti, e, me shkru në Beograd, mi thonë maestro, kretë, sërbët, ku ka pas më shkuaj në Tiran, a di që shumisa nuk pëdishin që na s'kemi mujtë. Mujtë më shku, po. Smi, 20 vjeç, gjallë 20 vjeç, sa të më shkene ku finit, aha, qysh? As t'ka ka du baba ty që s'kemi mujtë da më shku? Se t'i shkon ku finit qelë, me Shqipni, Enver Petrosi i shku në Tiran, artistat e peshri madhë në tonë nëjtë madhë, e një shqiptar më shku në Beograd me lujtë, ajo konë. U kënde malë, Bekim Femiu, ku shkonë Bekim Femiu, mreti, majmadhi aktor i kretë konave shqiptarë, ka lujtë Hollywood. Ok, a plasën pak? Dheqë, Bekim Femiu i madhë, nuk majtë nëzi asë një minutë. Një minutë së majtë nëzi, se kjo u kënë në Beograd. E që shdo është pi Prishtinës, pi tatë Prishtinës, a i më shkonë në Hollywood, Po, më fakt, ka qenë rrugë e pa shmangshme. Pa leo, s'di në s'ka folin njërë shkruj. Ok, po, a ka Jugonostalgji? A ka ende në i pjesë që është njësë nostalgji për Jugoslavin? Po, s'ka Jugoslavi. Nuk ka Jugoslavi, është ajo Jugoslavi, Sërbi është ajo. S'ka Jugoslavi, u shpërpa Jugoslavia. Gjitha, ka një tendencë të proklamohet fuqishëm, sidomos në këto
3-4 vitet e fundit. Po ne jemi kun krejt në Jugoslavi, Vllazërim Bashkim, dhe të edhe të nishën kërë e ka njësë mu prishë, se to ata mu Kosovë Republikë, to, ne jemi kun, dhe të të noshën, dhe demonstrata, kemi najtë me ta, për më s'me thunë që s'pëna dojnë, ka se kemi do. Qëfar me ndonë se vdaj Radogoshi për Enver Hoxhën? I përkas një familjes që në konë kundra në Verhojës, si ka njona, si ka baba. Ka baba apet ma jo, po disa kushrit mi atje në Radogoshin konë përnjekin për në Verhojës. Në Verhojës a konë bushteti par, kryetari par shqiptar. I më konë një 16 vjeqin pubertet, e mora fotografinë në Verhojës e qita. Ura ma dhe zidit, e cile ka po kënë shtina. U kërëvartë bëbaja me ka po, kushe ka qitë këtë qenë këtu. Unë e këmë këtu që këmë babën shpion që aty, thash, kështë si së dojnë Verhojën. A, po. E heka, thash, më falë babun e qita, më zga bo mu, shkyje, shkyje, shkyje. A kuptum, po e. Ma vonë, kërë plak, baba, e këmë vetë, babë pse. Më ka tërgu, nuk ka pas faj. Pse? Tha, këj nuk ne ka dash neve, Kosova. Baba ku në luftar katër të nish. Zëgist. Sekretar i skoj, skoj Sërbir, Savis, Komunista, Mladin, Jugoslavije, kryetar i lidhjes rinis, Jugoslavis. Okej. Okay. Baba jam. Në historisa e së më nëshmë mja, hek. Rëgje pra të goshi, që shtu shkru, po, e. Po, e ku në... me ushtarë, shumë një me tosë, ku konë denë sa në gjakë. Ka najtë me ta. Dhe? Ska folë ma shumë, këj nuk nga do neve, Kosovarve. Këj nuk nga do neve. Po flasim për një partizan, apo? Po. Kosovar, partizan. Po. Baba ka qenë me partizanët. Po. Dhe të thotë në një moment që Enver Hoxha nuk nga do neve. Po. Neve, Kosovarve. Ajna ka lonë në dorë. Shkive, baba, fali se s'duhet mi përmend këtë term, në dorë të sërbe, ajde kalon. Që i bje, partizanët Kosovar kanë qenë të janë djerë të tratuar nga po, Enver Hoxha. Po. Që t'i japëm pak shpjegim. Po, që më edhe a buna Bujanit. Ok, kur e vizitove për atë parë Shqiprin? Në 94-shën. A i skeqi me Zev Deden, aja, ku takon dy vlezrit, ka qenë me herët, apo para se me vizitove? Në Gjermani, Gjermani. E kemi realizu. Stuttgart. Në 90 në cilin vit i bijaj? 95. Një vit pasi që e vizitove Shqiprinë, apo? Po. Çfarë ndjeni ishte kur e vizitove Shqiprinë? Shqiprinë, ku pas në nostalgji shumë të madhë, kërë më shku, jëmë shgëny, shumë jëmë shgëny. Shumë jëmë shgëny edhe zdi. Mjerim, në të kotëshën. U konë që rëmuj, u konë zdi. Sali Berisha, shkajnë ata po, ata socialista, si shi njerës ka njerës. Dhe është shumë interesant fakt me përjetu një Kosovar artist nga Gjakova, mes Titos, Enver Hoxhës, kështë një loj miksi i ashtë zakonë shumë, edhe nuk e di pëse sot 25 vjetë pas mundohemi mi dhonë rikuptim gjitha tyre mikseve që kanë egzistu? Po, i përkase sistemit komunist. Në qatë frimi mi rritë, mi dash Titon. Tito ku në libert lezimi, si e ki qëllë fletën, ti u dalë Tito. Jemi informizu, tash baba jam, u ku në vla medicinal, baba jam e ka kry medicinin në Beograd, në 47 dhe në 49, 2 vjetë. Po bëba e në kukon antar i partis, vonë e këmë vetë, partis komuniste. Bëba e më kukon fetar. Bëba e me ka inu Ramazanin dhej 2-3 vjetë para se me dek. Nuk ku hi se ka statusin e luftari, se ka pas, se ka marrë katër të nishë, vitë që su hi në parti politike. Rogën më atë vogël, pse, ku i këpata të thonë, pse, bëbë, ku të kanë vetë, pse, nuk e ha mishin e thejotë. Për më bo komunist, dush me hongur, pa tjetër, që shtu i shkonë. E ka upë statusin e lëftarit, e Roman, kur këtë lecune,
Bo, pa, pse ti si e 4-1? Po e 4-3 a 4. E kam të pashmangshme një pyetje. Tash kur fillut? Fol. Me treshi për sheshin, do e mas, po më nej. Nuk po do me fillu të fillimit e karierës, por... Kur dole me pëj orës në vesht? Kur fillu të me bo protest politike me humor? Kur fillove me i bo qëllimshëm ato... Unë kujtoj atë humorin me atë... Qika Lazës. Qika në Lazës. Jo, Lebajka. E, tash... Pak më vonë ka qenë ajo me atë që qëndronte aty me atë mizën, si është ajo? Po, ajo vonë, më dhejtë. Ajo vonë ka qenë, më vonë, po. Më dhejtë. Qika Lazës mund tjetë ndoshta spot, themi kështu, e para. 87-8. E para. Po. E, të i falendru Mustaf Halilit, ku në redaktor, ka po të shribe. Se ishte vështira, ka që ka patë cenzura, po? Cenzur... Sa pranojshin? Ti shru një tekst, redaksia, kështë redaktor, ishte gjujke, pak me përmen. Na ti pëshojshim na, pa... Që ka mëjtë më stafel me qitë pipunës. Shumë, lirisht. Si ishte e që i ka Lazës, jetë e thekre, kësë është problem. Fantastike. Kure me nënë. Pastaj, në vitet 90-a, vetëm filloj të bëhet mision, apo? Atërë, atërë. Parodizimi. Po, atërë. Atërë, së kunë interesant, kunë interesant, që atërë mi shtërëngu mirë me dalë me folë. A kishit kështu, a ishit, ta themi, a kishit qëllim, si trash, si grup? A e dini që më fakt poqonit mesaj politik? Po. Po, po. Popli ish i... I etëshëm për ato skena, për ato ishë jetëshëm. Që ato bëjka e bum, bëjke bam, bum, bam, bum. Pak ka shenë një prej humorëve që gjithë e mojmë. Kërë nalësh edhe e me ndonë. Vitët 90-a, jetë krejtësisht paralele, kam përshtymin që atëherë pa të bëtë televizion ti, se me videokasetër kanë qenë televizion. Televizion vete, unë e majmë endë që kërë e dikim për shamë, kërë e patëm letë dasmën e dikut. Na, trejshri. Nuk nga patën lënë me po dhejnë sezon dasmës, që me përjetu të manë si dasmë në familje. Edhe në televizion, kërë kemi punu, na kemi punu shushnisht. Na s'kemi ditë sa parë i marim. Na s'kemi bo kontratë. Kontratë kemi bo, e shkrujke, e kemi pas organizator Ibrahimi Strefin. Edhe... As dishim sa parët dhe ke i kumë qitë parët, zhvillogaritë, shau lesë, na kishë qitë marë i parët, shëshim mërshin parët, shëshim ngërmi. U këthë shanë shpi pas një dinar. Qash parë ka pas? Kemi punu vëlletarisht. Entuziasm kemi punu. Kemi pas... Kemi pas forës, kemi pas dëshirë, kemi pas... Shumë thonë bërë. Shë kemi pasë mërë, shë kemi pasë mërë. Imi konë një treshe që... Entuziasme imi konë, së përdi shumë të tonë, së përgëm asë shpreje me të agadzu që imi konë. Vishë këmë shkëru, vazhdimisht këmë shkëru. Vazhdimisht këmë shkëru, ne. Vazhdimisht këmë shkëru. A shkëru, edhe shkëru anë ndër? Po. A kënë i numër, sa ke shkëru, nëse e masim? Për mi, nimi skeqe humoristike. 60 komedi. Këtu qera të në dhe me bimin, tash me bimin. Po, edhe... Si stand-up komedi pa numër ta në për koncerte. Po, edhe autor i skenarit edhe i regjis. Sa personazhe më na kemë rrimin me i numru? A të shkathoj të është, e Gjekovari, që e Gjekovari që është fërjet, që e këti, për gjithë ki fërjet, e, për që do së për qëtë këtë. Sa personazhe janë ende aktive, se kështu që vetëm ke kalune për to, do t'jenë shumë, për sa janë ende kështu që... Po, shka për bëllë kënë të fundit, që të dy që Bylin, Kazuzi Zemrënia, që të u ma shumë. Personajët e plotat duhet janë dikun të rrëth? 40. 40? Po. Ok, edhe 10. Ha? Edhe 10, 50. Une e këmë qitë lërë. Lërë gazë e kota. Shka i bjen?
lart, gjallë të 60, gjallë të 50, zim dalë pension, unë tash vish, adi, vish pirunin, në mëltore, vish tak, na jo, kërkoj, ju më hongër shtu, në kom. Thot bibi që me... Sa, ka pension artisti? Me, jo, artisti s'del pension, kur? Edhe që me 11, bashkë ditë më bramit, jemi në Venedik. 11 dhe me 13 kena me gjeru. Mas baromit... Ke po shumë fakt ironime këtë moshën. Edhe stand-upin fakt që e organizove në... ishte një loj ironie kështu me moshën. Kam përshtypjen që pak ma... ma dhe me të pat drejt na ke... Pëmënej, na ke potencu këta, po dalin pension, po dalin pension. Si dalin pension, se dhe edhe të boshi. Po punu balu, ne kom punu shumë, ne kom punu... Po gjoman ti një humorist, 50 vjet në skenë. Po s'ka, po... Po që pisha një qatë i të bërë? Po dhe 50 vjetë nëse i ka se dhejra të goshë, nuk e shëtu ndalë. Do humorista, ti të mund shme bërë 50 vjetë, po a i në top listë, po më konë 50 vjetë, po më konë top listë, edhe po më konë i pathyshëm, me 40 personaje, bërë dhe mo, a dheni me myta? Po pëse më... Të dheni sa po pranohë, më sëmës me vazhdu. Që po prati? Kër të misim për cili, bileke me ta mojnë një orë komemorative, po ka vakt. A di kur ta din, shqiptartë, a di kur ta din, kur ti si e? Pak për mdoqet e pa drejti. Po vëdoj, kur ti si e ta din. Mdoqet që pak e i pa drejti. Po si e mo dhe s'ka mo. Po më besoj që njerëzit dojnë. A të dhe, o... Kjo popull dënë. Unë më ndoj që me vdekin e Adi Shehot, unë e këmë pasi të dollë, me vdekin e i strefë bëgollit, nësë shkajnë të atër, më kërë në Prishtinë edhe në Gjakovë. Nuk i më konë mu, me pa dramë. Qëtarë më ka thirë me i dramë, e ka bo aji Altin Basha, i më shku këmë pa, si ka vdek Adi Shehu, se këmë pasi të dollë. Këmë pasë rastin edhe me lujtë. Fakt, kanë qenë aktorët më të mirë të atër. Këmë pasë nërën me lujtë. Kanë qenë njështë lindur për të atër. Me Adi Shehun, me Jajo Shehun, me Gjigantat të skenët, me Mërvetë të Kurtishin, me Sëllumon Ljokën, me Njimon Muqën. I këmë adhuru si flakë të atërit. E. Zdi, shama thonë. 40 personaje. Ta, humorit. Fantastike. Për të asyl? Full. A është që karikimi maj mirë një qytetari nga fshati që i ka e pash kove të fundit e kështë sjell me Facebook të i dhënume. Lajka? Zë nga bo lajk Naimi. Qa u bo me lajka? A për nxë Naimi? Naimi është djali dhe e sagim që lujka, agimi. Po, po, po. Naimi është djali. A po? Okej. Pëse s'pë të bojnë lajka? Po, lajka. Oshtë e vërtet. Po, ta ka një nati. Po, po, Naimi ma ka të rëgu qëto. Gjore e vërtet. Po, po. Po, une e stilizova, pak e modifikova, pak edhe qaj që... Ka bo që të për lajka që aty u konë, të lujtë se ka ditë që ato jemi ka imitu. Së ku të rëgova, kur të rëgova që të thash, e ku më imitu babën tamë si që mili, baba ka këshyrë ka keshë. Në fakt e the para kamera, unë nuk e dita që mund të them këtë. Qumili ka qenë inspirim nga babaj. Po, konë mi marë, konë mi imitu, diko, unë e ku mi imitu njerës shumë, po tash, mi imitu babën të, të kështë dhe ja që shumë a babën tam, kështë qëtë e që shumë a babën tam, a qëtë e babën tam ti, të është temin. Vishë, Baba e më s'ka pas më steqë edhe Syza s'ka pas, une e përziva pak me kos. Me Syza më më steqë, original baba e më njona asë i kodë, u qyqe. Po të mërvesh baba e më. Po të mërvesh e të imitu. Njona e ku pas Spislove, njona në fja, konë shumë kapacitet. Si ku ka pa vëqysh, si ku më si jak bëjdi, dhe me dhe u qy që shë paske botha për të. Kërë këmë i tu, babën tam, atër këmë thonë, s'lo, konë pa mi tu, a më jo individ, në në këmë, se kërë më shkonë shkollë fillore, në këmë lënë përsër mësullë se pa mi tu. Së këmë lënë njerë i lakë, akraba, po, une, dilë baba të krej për me dalë, e disha që këndo ka apret, i tha njënës, në kofë se vjena e gruja, më më thirë thuj nuk o këtu. Priti, priti,
edhe tu krej për me dalë, sërë dhe jo. Unë i dole, a, i ta, tu le, në, të, të, të balkoni. E gjë po, ga! Ko po, iu, i ki vrap. Unë i ka, në në hitu kesh, a, ke, ja, jo, së da i, ja, mu ka i vnu. Dhe ka pa mundësit për pa dutat të tila. Një jetë të tërë... Nuk kumlon një lakë, nuk kumlon njerë që më ka vranë vesh pa bitu. A është të vërtet, Sevdaj, që thuet që njerëzit që bëjnë fakt më shumë t'jo marë, janë njerëzit më shumë t'jo, më emocionali? Po. Në jetën e politikshme. Njëjtë si kur... Jëmë konë shumë temperament, se unë në fillim i karierës jeme, u konë me shumë, që shumë thonë, shumë më kanë bulizu, shumë më kanë shajt. Po ke thyrë tabu në atë kohë. Po. Përveç Miqë Sram, unë nuk Luan Daka, ka pasur aktor, por kështu komedian tipik, përveç Miqë Sram. Miqëa më koni pari, ajo është legenda. Po, ka qenë përshemë. Unë e këmë mitu ato në radje. Dhe ke thyrë tabu në fakt në atë kohë. Një Kosovë e kanë ngu Miqë Sram në radje, hej, në radje, ajë të folë kretë, vishin më safit të ngu radje. A i ka prej këto... Dalimet. Politikë. A i ka prej kënë politikë. Gjanëm ti Migja, e për do më thonë, a njeve Migjën për omë shka tha. Këtë Kosova. E maj madhe, a i legenda. A i më ka qitë në binar, për të ndërprejmë falë, në binar taktrimit. Së në e ku mitu Migjën Ramë, a i më ka një mutu e mitu, me konë bashkë. Shku më hongër darkë, më tha kështu. Kursarri. Tha, nga, Migjaram je mune. Ti së mundë shumë bëkur Migjaram. Mirë që për më miton. Pas ka aftësi transformimit, bënë dishka tjetër. Oke. Okay. Më shku në aksion Beograd barë. Brigadat me organizu, dikush me këtnu, dikush kush pisa vendën e parë. Oke. Okay. Unë e përgatita një skeqë. Vetë i dyti, dialogë, të lujtë, s'ketë brigadistit. Jo mi gjeneral, tash, u marë ku bojnë gjithë sërbe, së ata s'kanë kuptu shqipë. Pa. Ato ku në vlasdim bashkim, sa njerë më ka kritiku, që kështë pas bo humor sërbirë. E që shkën pas me ata, kretë sërbin kënë. Pa. U ku në vlasdim, u ku në Jugoslavi. E ku marë mirë njoje. 73-shën. Okej. Okay. Dhe kjo bulizimi ndodhe deri kora qumili, apo? Po, po, si ku start. Unë i më konë aktor, këmë lujtë në teatër. Okej. Okay. Unë e këmë lujtë në Radio Gjakovë, këmë interpretu... Në bajmen që dhe edhe Ibrahim Tatisësin e bërë. Jo, në Radio Gjakovë, unë humori satira në valet tona më aktor të teatër të Gjakovës. Okej. Okay. Do të për 79-shës në radje, për 78-shës në teatër, dhe në të dhe, këmë lujtë, këmë marë pjesë edhe në dramën Pirro, që ka pas bo Agim Sopi në Gjakovë, që li fitu konë 82-shë më do këtë, po, 82, edhe atër këmë startu në RTP, në televizion. E, dhe i sa s'këmë startu në televizion, mu më kanë ndasht njerës. Ku këmë po une vetën që, që si më dalë në televizion, kretë njerë, o, oh, Arbeni së më folë, këse, o, oh, bëshin këtu, kështë s'kemi po në televizion, a, oh, ajo gjiluzia. Mm. Ja, pësë është ajo kështë, bitator, bitator, nuk mundet kjo, me qëto nuk mundet, nuk mundet, nuk mundet, nuk mundet, me qëto, me qëto asë jem hi, muj, muj edhe ja dalë, nuk kumgu, Arben, se kumë përsit e disa, nuk kumë ngu kërkonë në, për me doshtë më arritë ke... t'ishka, me arritë një jetë. Me slypë njim pikër kuj, me slypë pikër kuj, me si besë gjithë kuj, me si lutë kërkuj, kur si kumë lutë kërkuj në, 10 vjetë kumë bu humër, që më pa shkru një oni, humor në të shqik, humor të rruga, koncerte, në shkollë, në darsma, në imramje bërë së shjada, që shtu këmë bëhë 10 vjetë, si këmë lutu në kërkuj merëm, kur një jetë si këmë lutë kërkuj. Okay. Kur si këmë, dhejmë ka thirë vetë, Luandoka u ka najtë me mu, ka ti s'lunë, thasë, pëse s'lunë, të shumë ka thirë kërkuj. E pëse si pa, ku mu parashitë të shumë,
Shka mi thonë, mi dita po, ka mësimi më marrë me baj gara se ma i garajji. Kushe hes, ma shka shpi. Ashtë sfit kjo e se cilit komedian, fakti që fillimisht natyrisht është përqeshje, nuk është qeshje. Kur po e përmend bullizimin, fakt në fillim është përqeshje, nuk është përqeshje. Nuk është qeshje. Tash i ka bërë. Pastaj kalon në qeshje. Po. Dhe pastaj vazhdon gjithë jetën në qeshje, edhe shumë vështirë me i kthyn në seriozitet ndëherë. Do të thotë, secili njerëz që është sevdain ka dëshirë me pa. E po ti shkon tjetër kush, me Roman. Qasi i njëron ta ka pas, që shtu më kanë i njëru, do unë e ku më kesh, se Gjakovarve i ka hije, ta qeshën gjesh, me Roman, kretë keshin, kretë Kosova. E, shka keni bo, a dima shka keni bo, proba në televizion, nesit. Qërë mund të honen, Gjakovari, hej, të pashë në televizion, shtu mën, his ma ki qitë gazin. Ama për një me gare, pa drejtë. E shqetëri. Shka do shtë më thonë mërme që të shake që e A? I që, tu ka qëso saj gare, së përdi shka me bo A? Kështu direkt më thëshin. Ama është komunitetit të, pa me në Gjakov humori është i natyrshëm. Po, a më kanë thonë se më nësimi dhënu kur, më në kumë kesh, më në këmarë vishë opinion, shka për thonë. Nuk i më nalën e. Qënd lehin karvani e cën para. O, e kemi thënë një deklaratë. Një milion e. Filozofike nga se ndajnë të gosh. Ndajnë i për jetës sociali, i lutë. E se imi duke thënë thënë një të menëshë. Dita e mirë shijet në menëgjë. Aktorët hecin. Jo, qënd lehin karvani e cën para. Pa qëfar karvani kësha ki boti që me thecë karvani para? Ose ajo si është dita e mirë shijet në menëgjë. E i fulla shumë në pak zarë që s'kum full boti. Nëse të prova, pak unë e mërësit. Ja, pa vazhdoj, pa vazhdoj. Po besim dhe i në syfyrë. Ti përdo mi mush programin në mua? Tu ka dhe syfyrë, a? Ti përdo mi mush programin në mua? Jo, i kom kalu minuta të në mëti. Shrej ka përdo djallë. Që u me rëmë brejt? Ka dhe syfyrë. Iftari ke i mirë prej hoqës, po rrim ti në syfyrë, a? Ku shkoj hoqëa? Për mle dhe në qëmër, ku dhe ca ati qu. Zëra zëtëri, nuk ka sësi të përfundante më mirë kjo galatë sa sonte. Nga kjo ambient i mrekullueshëm këtu. Unë duhet t'ju përshëndes, duke falenderuar, jashtë zakonisht, se vdaj rrë të goshim për ndjenë. Sërëzisht e njeva vetën mirë. Dhe ty e një vetën mirë, më së t'kujtojnë këta qërët që të shkoja petër. Së është kompliment kjo? Ha? Së është kompliment? Si jëm ka t'livdoj, unë e një vetën mirë me ty. Unë e të sabaj e të më tërgush se kom bë gazetari mirë. Dhe tu të është i më mgutë, se di që në ta... Në këshu i herë të një, unë i tasha... A i kom të shku në pytjet, për mua po. Për së dhoni kam të pytjet. E unë gjanë saj, atë të thapë shkam bone. Ti thashtë të është më zonë në gushtë mua. A dhe me aso pytje... Unë e ty të shmaj. E për të ka. Për të dishka të më thonë, ty, jënë da, unë jëmë, së dhera dhe goshi, une nuk shkoj gjithë kumë. E më thirin, së tash për shprej, kështu haptas, më thirin, nuk shkoj, thëmë më falë, nuk mojnë, nuk shkoj në kretë televizionet, nuk shkoj të li farë programi, të li farë show, dhe të punojnë, une së shkoj, që ashtu nuk, karakteri jam është, ashtu, pozita jam është, ashtu që nuk bënë në shku gjithë kumë, a kom mira keqë. Shkoj të besim dina, po, sartë të më thirë shkoj, e ka shonë, më të mirë në Shqiptari. Një prej emision në më të realizuar. Në Shqiptari. E vërtet. Nishi është. E marum, së kam nevoj më më full, në koment. Po jo, vëtëm, nëse ki shije kështu, po do më thonë që për zxedhen e kemi shije. Kam dilema serioze në shije të tante. Hajde të besimi, po për të unë qak shalju. Pa e më konë botit të ti, unë e kemi pas bu një intervjist, 30 e kemi pas bu. E në konë dë shukët mi në kafe, të në këshyrë që të emision në bashkë këmi pasë, nesë, kërë në shku në kafë, kretë që në që më kanë uru. Eja, bravo! Edhe atër në këtë pas vetë për në vërhojgjën të shkasë ti. I ki këto pytje ti me spets, me spets djekë si ki. Pse asë njëherë nuk e batë asë një humor për lidhjen demokratike të Kosovës gjatë vitë dhe 90-ta? Pse nuk karikoj asë njëherë Ibrahim Rugova? Po që është me bëna për Ibrahim Rugova në miknjashtë sërbët? Une mas luftës,
Edhe si tash vonë, zdi shakun po ati shka. Ha, po, për u qëkyn, të ishojt u qëkyn, tja dhe mi këtë njash, anmista, tu ka zë që shqin tut. Pa. Në qëkyje që sh... Sa shta e humor, e humor i zi, i thoin. Pa fundësisht do të mund të vazhdoja këtë emision me, me së dajera do gëtë. Qëtërnat do t'jemi prezent saj për këtë. Se ka po më premton publikisht, i lutëm. Kena më hongër, ku shkoj hoxha, kena më hongër së fyrë. Na dhe në mirë veç kaq nga kjo super galat sonte nga shtëpia simbol, në fakt shtëpia gjithë shqiptarëve, shtëpia e jetimve të Ballkanit, shtëpia të moshuarve në gjinat të Suarekës. Qëndroni me radion dhe televizionin më të mirë. Ky emision mundësohet nga Park Hill, Agribau, Vipa Chips, Ujitana, Pavin Cafe, Automita, Drilloni.com, Renault Mucici, Happy Paloma, Italterm dhe Serafin Consulting. Park Hill Residence. Apartamente luksoze rezidenciale, projekti më i madh i viteve të fundit në Kosovë. Luksi juaj i përditshëm. Qeli dyrt e kurreshtis. Mbushim me fantazi. Me emocionet forta. Jepi energji natës.